Një bilet për në hënë. Astronauti është personi trajnuar posaçërisht për të udhëtuar në hapësirë. Astronauti i parë që shkeli në hënë ishte Neil Armstrong. Deri më tani 567 njerëz kanë shkuar në hapësirë, 503 burra, 64 gra. Por, sot turizmi në hënë është pothuajse i mundur për çdo kënd. Kuptohet nëse i keni 150 milion dollar. A ke krijesa tjera në hapësirë? Deri më tani nuk është bërë e ditur ndonjë krijesë tjetër në hapësirë nga stacioni hapësinor. Por, ekspertët do të dërgojnë atje tardigrad për të zbuluar sekretet e superfaqeve të tyre. Tardigradët i kanë përballuar kushteve më ekstreme në tokë. Dhe tani ka radhën hapësira për të mbjetuar. Jeta në hapësirë ka shumë pikpyetje dhe mistere për të zbuluar. Për shembull, si e kryojnë hundën astronautët kur janë me kaskë?